Kjo kishë ndërtuar në vitin 554. Do me thënë 24 vjetë pas aja sofis. Një labovit me emri Kostantin Laboviti ka qenë në oborin e perandorit Justinian dhe qenë oficeri gradës e lartë general me që fitote të gjitha luftrat i thotë vetë perandorit Justinian. Qfar dona mua me që ti po më bjef gjithë të rezultatet në luft? I thotë nuk duha zhithët, duha në shatit tim Labovë të më bedh një kishë e bukur. Dhe vetë perandorit Justinian në 554 ka ndërtuar këtë kishë. Kjo kishë ka patur 12 priftër, ose mungjër. Në kjo kishë dhare si që nga Shkodra, e Berati, e Deri Gjirokastës, basë më ndërtuar kisha vetë perandori Justinian, këthiri në borin e tia, banë rreth 15 bura Labovitë, dhe udhëroj një kriqë, kriqë që i lirë me 600 gram floritë, si pas ato që thorë. Po fatkesisht të kriqë në kanë vjetër në 89, dhe nuk e kemë gjithë rëfonë. Dhe në basë jeti kjo kriqë që prunë këta nga Roma, e mori emri Labova e Kriqit.